Përshëndetje njerëz, unë jam Arizonrr. Yoadriatiki. Edhe sot ne do na bëni lojë kogja të mirë, kogja interesante, diçka pak më ndryshe. Ku? Çto i kena 10 tasa. 10 tasa, lexojmë kanë një produkt, ku janë të mira, edhe të këqija. Edhe 5 të këqija. Ku? Të të mirat i kem 7 days, kem Pepsi, Doritos, Haribo, Fin, Milka, edhe më mirë. Të këqija e kena pasoj që shumë fëndzirë, pasoj një kësë. Pasoj një zi. Rote bete, sve këlla me pine, si i kini pa vidit ma e dini një qëka është. Edhe ki sen, në më do më ta më ngë vishë vetë. Mua së në pas dëkës ma kona. E të shohë më ngë vetë. Tjetër ki fafarona, edhe sve këlla live, dhe më thonë për me hongë. Live? Live dhe? Për kjo live? Po dhe, ne, po kjo të qyshë me kaftu. E njerët e të më thonë, si kjo si qaj është e njerët, po kjo është... Kjo bjerë, kjo hodë. Në më thonë shtu që... Kur që ishë... Po, e loja që është, i kena ato pa të pikën pomit. Ta është e shë një pjesën që i ndreqëm, sa në qyshë kena me avullë, edhe pinit distance, do më thonë nuk e dim kur që ka ka këtu, do më thonë nuk e dim ku i kena shkru. Edhe kape me gjym, një top, që aty kura... Më thonë që atë bje mu në vetë, e më për vetë. Po, mu që atë bje në për vetë. Shihemi sa të ndajshme vendën. Policia. Valon Thoqi. Përshëndetje. Njës, në bashkanë gjithë, edhe Valoni, tja spjegojmë edhe këti pak lojen, edhe Valoni është pjesë e lojes. Shim. Hajde në zëbë zabezu. Njërës, zëbë zabezu, kur shka mi anis, të më thonë me rrën. Zibe zabezu, zibe zabezu, zibe zabezu. Zibe zabezu. Ti i mëmë ti. Zibe zabezu. Ti i parë. A ma sa të tapit, djerë? A e kimë dojnë një gjujtje. Vështë një gjujtje është të... A së është me tre i arë. Ja, ja. Shtyra. Seven days! Ne kena marrë për të keqë këta pës. Së ja? O, bre! Së bëjë kërë. Qërë, mërë? Nesë, më shala e keqë. Sëmë! Ha, ha, ha! Ha, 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 Ja, li pije kështë të parë, në janë, përshin një buë. Je, jo po. A s'po takon aty që shtuar? Ku e, i sa në kje. E, ka e këpiktuar. Ore. Kusë. O, zotë kisha fafaroni, jo, pësë, pëse? A, bre. Ndru.
Te po gëzona knej. Unë të më. Se Haribo. Oni s'po Haribo. Ten, ten, ten. Ja, ja, se sa disa. Palo me në gjak, të me hongri. Këtë dhe se, da kralo. Vësh pak. Ma po që shdojnë provu këto, a? A? Një jakë në të. A dhe tash. A dhe të tash një jakë. Kishë. Në ma po. Një atë. Kjullo! Ka, bre? E këtë rizë. E këtë rizë. E këtë rizë. O, dhe kjo hini e dulë. Ta, zhipë se bunë. Ta bunë. Bo, hinë. Të kaj në kanje. Hajte, hajte, isho dhe lafe të një. Hajte, mos më doj. Fat. Fat. Kesh. Fat. E këtë pasurin, ha? Pasur. Pa. Bena, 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 bena. Ata se dhe është aty e vjene jashtë të burë. Pasurë burë e jara. Pije është e mirë. Kjo vëzë se futa të dojmë ka pi helma. Pije që rëtë dënim shto. Që shto e doma dhëmë ta? Që ka shpik ta pasurë? Ka të bërë të? E të më të tëngë. Që e njerës? Shuarë është ta. A me të dratë jetë kishë me rasi, kësi ke ishë përsë. Në këta sotë ka e dojë. A vla që po lëjmë, na të e vazhda. Pra? Që shdush, një merë po ka i mina. Nare? A vla se së me pak e ku një pëse, së një pëse arre i do pasë të një. Ha ha ha, bro, i mi ha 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 ha. Pallim që se kisi të knejnë. Nare? Sa la fe, la fe. Pasur në këka? Kra, bërë! E që për pjallësë shumë me dorë. A, shë e shpo. Mas me të mas pështihesh. Gjë! Bravo! A, e dhe shko aki... Dhe shumë së sëtë e mjërë në Milka. Milka? Milka. Jo Milka po Milka. Čokoládu nuk ka Milka, je zapadná dýt. Strávku. Až daniel se. Kod daniel to je vyššia šopina? Ješ. Zdie sa sa štývo. Je miločka ten žít. Kilo beta. Oj, rëzëk që me gjithë ti hetë më pa faraon. Valla, po, kaj kalaj. Pa faraon, ha? Pa faraon. Vesh dvognën, tham, ha? Ja, e ti unga, la, shka dhe gjithë jam dërra, tham dërra. Unë jam normal, unë asë këmë unga, asë këmë pishë. Qa të qikar? Qa? Qa të qikar? Qa të qikar? Qa të qikar? Qumë e? Qumë? Hatë e fëtja. Qumë e bashko atë cvek me bërë. Qumë e bashko? Pa fati të zi për më qërë. E qërë. Në cvek o direk. Hajde bërë. Po, kuku bre. O, ljerë së pak e shtu. Aj, do retë se. Se pak se me shak e shlit. A të cvek, nësë. Që dy hajmë nga fësë fërë të që. O, të cvek, lëk! Së tja e këtë. Cvek u fije. A një që shopëri që së pëdu me a një që shopëri që da. E, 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 ma mi e i. Uzni mi. Ja, mërk. Kur ti posë tonë? Në kavanë? To që para vitit rritë, duke në këna bërë.
Koku. Koku një co patrasha për kam bërë. Es, hua. Dar mos fërshëm, mos fërshëm se ishte fare. Pse, bre? Ti sa me asinë. Ish pa, ish pa. Në të bolke pi, bolke pi. O, ta, mos shumë, mos... Një në vëzit... Ta të mune, mune. Ta të mune, daj. Ta të mune, daj. Një, droja, se bon kërë. Aaaa! Po për të kamë gjatë është do të na çelë. Për të kamë gjatë është do. Të ka po të dyre. Të dyre edhe është kamë gjatë është. Po vetë tash. Ta çan bën e mirë. Ku do i bi? Bravo. Të mos ju jeni rëmo se çka. Po ma pra ma, ma pra se u shkaj kështu. Ti mos e pranë. Hajde Pepsi. Pepsi Cola. Dorëta. Dorëta. Nuk ai fort Cola në mes vetë. Ta çmona. A do të shkojmë edhe më shumë? U jo do të dash kafe apo? Po ja mos e vësh ti ti. Po vësh ti zhujt ja gjen. Aha, ne na ato të dalë. A vë ku dojnë ato? Drama. Zet vaga. Çka ta pa pak sa. Ça po don? Ti? Sa ni? Çka për ti? Çka për ti të lloj? Do i çaj, më shkoj bëj. Ti sa von joy? Mami, kjo çka kokë harz, ky dro, ti ke di gjong, me të çira, me të mirë. Do të çira të mirë. Ti më jep pas anjë. Ah. Bravo. Do më dhon njerëz pra Adriatikën, nuk u kon asnjë askëz. Unë jam normal. Qa bote të qia të? Une... Jo të mirarë të lorër. Nëse do me pasë me pjesë tjetër, me produkte tjera, me produkte së të mirarë së qia tjera, pa pjesën e dytë, atëre, bërë një like nga në po, apet si treshe. Ja vetë që 3.000 like-a. Vetë që 3.000 like-a. 3. 3.000. Masë e dhonë jam këthi, masë një... Masë një... Që 3 mund. Po për 3. Zdi të anë të tani të mirë. Sa të kohë. Jo të mirë Albioni, Albioni se ke se mi vjet. Jo, jo, pish kurt të çka kon në shkop. Njerëz, ke çuar mund të gjetë në Instagram? Po na fashin. Jo, jo, jo. Të onë me madhën e huj. Edhe arriton të dhe oficial, që këtë kapita sotit. Nëse një këtë kanal, përnë like, në subscribe, përnë pjesë, dream team. Përnë pjesë, ekipë, të onë rëve falim dhe, shumë gjerë që të video. Shih me një tjetër.